are the famous bunkers of communist regime. Lasse, you don't post something on social media, right? No, of course not. You are the future, not just the future of Albania, but the future of Europe. We're in Albania. Our opportunities are limited. Zonja Beate Winder, nga kompania Europa, drejtoresha e madhe e kompanisë shefja juaj, kështu që. The security guards are unacceptable. That's just negligent for a classified project. Look at this place. It's like a ghost town. I want you to think about our offer. Hajte për çfarë? Misioni tuaj është mision hyjnor. Ich komme bald. Mama muss noch ein bisschen arbeiten. Nuk është jashtë pronër. Jo, babi, ti s'po e kupton, kjo mirë do të bëj. Ore, që të zohë, po të kam. Ka prish e firë. Ai, kupton se po hypo, hypo, zonë, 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 zonë. Help me convince your father, and I'll make sure you get the scholarship. Si të ratë ditë shqiptare, që jam unë që... Ta marë të respektoj, ta...